Përshëndetje. Në mbledhjen e sotme, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka analizuar me vëmendje situatën epidemiologjike në Shqipëri në lidhje me përhapjen e infeksionit SARS-CoV-2 dhe të sëmundjes COVID-19. Në përputhje me zhvillimet e situatës në rajon, në përputhje me zhvillimin e situatës në Evropë edhe në botë, kemi analizuar me hollësi dhe me detaje rezultatin e masave të marra deri tani në vendin tonë dhe ecurinë e efikasitetin e tyre, si edhe eksperiencën e vendeve porrëth në këto kushte të zhvillimit të pandemisë. Kemi evidentuar se gjatë kësaj periudhe në Shqipëri është vënë re një shtim i transmetueshmërisë së infeksionit, gjë që është reflektuar në vlerën e R-s në shifrën 1.3. Për pasoj, është rritur edhe incidenca e sëmundshmërisë në vend dhe incidenca dyjavore tashmë ka rritur vlerën 177.4 raste për 100.000 banor. Në kushtet kur akoma nuk ka një mjekim specifik për sëmundjen dhe në ato të mungesës aktuale të vaksinës, mënyra më e mirë vazhdon të mbetet parandalimi. Duke analizuar shifrat, duke analizuar grupet më të prekura dhe mënyrën që ka dalë nga hetimi epidemiologjik ku ka qenë më shpërur infeksioni, shkaqet e rritjes, rekomandimet të Organizatës Botërore të Shëndetësisë për këtë fazë të zhvillimit të pandemisë, si dhe eksperiencën në botë, rajon dhe Europë, Komiteti propozon të merren disa masa që ne konsiderojmë në përputhje me situatën që kemi me intensitet mesatar, dhe që janë pjesë e strategjisë tonë të vjeshtëdimrit për përhapjen e pandemisë, për përhapjen e infeksionit të COVID-19. Ne vlerësojmë se duhet të ndërmarrim këto masa dhe i konsiderojmë ato të domosdoshme në mënyrë që të frenojmë përhapjen e këtij infeksioni. Masat që ne kemi propozuar janë si vijon: kufizimi lëvizjes nga ora 22 deri në orën 6 në të gjithë vendin, me përjashtim të lëvizjeve që do të bëhen për motive pune, emergjenca shëndetësore apo nevoja të domosdoshme. Propozojmë të ndalojnë aktivitetet e bareve dhe restoranteve që nga ora 22 deri në orën 6, natyrisht përveç shërbimit delivery. Rekomandojmë smart working për administratën publike, sipas specifikës së sektorit, në zbatim të protokolleve të sigurisë. Përjashtim bëjmë strukturat ofruese të shërbimeve, të cilat do të punojnë në zbatim të rrept të protokolleve të sigurisë. Këto masa do të hyjnë në fuqi ditën e mërkurë, në datën 11 nëntor, dhe do të zgjasin për 3 javë. Do të rishikohen në çdo javë në varësi të situatës. Secili prej nesh e ka në dorë të frenojë përhapjen e epidemisë. Ju bëjmë thirrje qytetarëve të respektojnë masat dhe rregullat e vendosura. Maska e detyrueshme në ambientet e hapura dhe në të mbyllura ku ajo është rekomanduar. Kufizimin e kontakteve, respektimin e karantinës, patjetër higjienën dhe distancimin fizik dhe social, dhe janë të gjitha këto thelbësore për të mbajtur dhe për të frenuar koronavirusin. Faleminderit. Pra foli për masat e marra, unë do t'jap disa shifra në lidhje me përhapja në vënd të COVID-19. Në lidhje me përhapja në vënd, ne kemi ndarë, si thua, hartën e Shqipërisë në disa zona, që janë zonat e kuqe, zonat portokalli edhe zonat e verda. Kjo është ndarë në bazë të incidencës, pra incidenca dyjavore, e cila është nga 195 deri në 414, janë të gjitha zonat e kuqe. Dhe në zonat e kuqe, në incidencën dyjavore, pra në dy javët e fundit, kemi Fierin, Gjirokastrën, Gramshin, Kavajën, Korçën, Mallakastrën, Mirditën, Përmetin, Pukën, Sarandën, Tepelenën, Tiranën dhe Tropojën. Këto janë zonat të cilat vërejmë një rritje dhe që ka një incidencë më të lartë. Zonat e tjera me portokalli ka një incidencë më të ullë,
nga 58 deri në 195 raste për 100.000 banor, dhe këtu kemi Beratin, Devollin, Durrësin, Elbasanin, Kolonjën, Krujën, Kuçovën, Kuksin, Kurbinin, Lezhën, Librazhdin, Lushnjën, Peqinin, Pogradecin, Skraparin, Shkodrën dhe Vlorën. Dhe pastaj kemi zonat të cilat kanë shumë pak raste dhe që shkojnë deri në 58 për 100.000 banor dhe që janë bashkime popullat më të vogël, të cilat janë të gjitha bashkitë të tjera. Naturisht, të gjitha këto, ajo çka neve kemi parë në dy javshin e fundit, kemi një rritje të incidencës, e cila rritet me 30 raste për 100.000 banor në dy javshin e fundit. Gjithashtu kemi edhe një rritje të numrit të rasteve, e cila pasqyrohet pashu në rritjen e incidencës. Naturisht edhe për llogaritja e R-s është një element që na tregon që kemi një rritje në fundin e muajit tetor, të fillimin e muajit tetor, që e ka përcen njëshit dhe që shkon në 1.3, duke krahasuar me muajin shtator ku kishim një ulje të saj në 0.9. Pra kemi një kapërcim të R-s mbi njëshin, gjë që tregon që kemi një transmetueshmëri më të lartë. Të gjitha këto shifra, së bashku edhe me atë që ne i quajmë niveli i atakut, i cili është i ngjashëm në këtë periudhë, në fundin e tetorit me prillin, ku kishim një transmetueshmëri të lartë të smundjes, tregojnë që kemi një rritje të qarkullimit në vendin tokë, gjë e cila kërkon masa për te vetëm mbajtjes së detyrueshme të maskës, e cila për hir të së vërtetës është një mas shumë e rëndësishme, po që nuk respektohet gjithnjë nga qytetarët, të cilët e kanë maskën me vete, po nuk e mbajnë, e mbajnë në gush. Maska nuk mbahet në gush, mbahet në fytyrë, në mënyrë që ajo të ketë efektin e saj maksimal, atë efekt që ne presim. Këto përsa i përket masave, natyrisht një mas tepër e rëndësishme e cila do të merret, është futja e testeve të shpejta, e cila dhe u aprovua udhëzimi sot në komitet, e cila do të përmirësoj testimin dhe gjurmimin. Natyrisht, futja e testeve të shpejta ulë kohën e pritjes së qytetarve, sepse ato maksimumi i kryerjes së tyre shkon deri në 40 minuta, ato mund të kryen pranë qendrave shëndetësore, pra mund të kryen pranë spitaleve rajonale, jashtë laboratoreve të përcaktuar. Natyrisht, duke zbatuar disa llojet standardesh të cilat përcaktohen në udhëzim. Testet e shpejta janë shumë specifike, 100% specifike, që të regon që nëse testi del pozitiv, a është pozitiv dhe nuk ka pse të konfirmohet, por kanë një ndjeshmëri apo sensitivitet më të ullët, që shpesher mund kemi false negativ. Dhe natyrisht në udhëzim është përshkruar qartë, që nëse kemi false negativ, nëse kemi një test negativ, por që ka shenja klinike, ai duhet të konfirmohet nëpërmjet PCR-it, apo nëse është asimptomatik, por ka lidhje me kontakte të cilat janë të konfirmuar pozitiv, përsëri duhet të konfirmohet nëpërmjet PCR-it, ka disa elemente, por që lehtësojnë mjaft punën në teren, në drejtim të diagnozës, në drejtim të gjurmimit, po edhe në drejtim të depistimit. Si të mos, kur kemi depistim në vënde ku ka grumbullime, si për shëmbëll në fasoneri, që ose do bëjmë një gjurmim apo një jetim në një fasoneri në i vënd, apo në shpi të kujdesit afatgjat, si që janë shpite plejve, azilet, apo personave të cilët kanë risk, e cila është e rëndësishme që të kryen këto teste dhe të merren përgjigje sa më shpejt. Të gjitha këto janë elemente shumë të rëndësishëm të testimit të shpejt, i cili do të japi një shtys testimit në lidhje me testimit dhe më pas gjurmimit të rasteve. Pra, do të na lehtësoj jashtëzakonisht punën në teren, dhe natyrisht do të lehtësoj, unë e kam thënë dhe herë tjetër, testimi nuk është një qëllim në vetvete, pasohet me gjurmimin dhe pasohet me izolimin apo karantinën. Pra, në qoftë të se
ne marrim përgjigjen shpejt, natyrisht duhet të zbatohen masat e izolimit dhe karantinës. Masat e distancimit social që u përmendën janë masat tepër të rëndësishme, janë masat të përgjithshme, por izolimi dhe karantina janë përgjithshmëri vetjake. Prandaj unë ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve që kur janë të infektuar me COVID-19 të mos dalin në kafe, sepse ka raste që shpeshherë qytetarët e shkelin izolimin apo karantinën, gjë e cila nuk është në dëm dhe rrit transmetueshmërinë. Ajo ka elementet në cilën ne jemi përpjekur që ta ndjekim nëpërmjet policisë, po siç e thash edhe një herë, ne kemi nevojë që qytetarët ta kuptojnë se sa e rëndësishme është kjo përgjithshmëri vetjake krahas masave të tjera, të cilat po ndërmerren, masat të distancimit social në kuadër të përgjithshëm, të cilat po ndërmerren dhe që mendojmë që mund të japin një impakt në lidhje me uljen e transmetueshmërisë dhe si thua mbajtjen e incidencës në nivelet në cilat është apo ulje të saj. Këto janë elemente tepër të rëndësishme. Natyrisht heqja e ritestimeve, që është edhe ky një element, është bazuar mbi baza shkencore, pasi është vënë re që personat të cilët edhe mund të rezultojnë pozitiv nuk e transmetojnë sëmundjen. Pra ritestimi fillimisht apo përfundimi i izolimit, siç thuhet, i cili bazohet në ritestimin, bazohet në faktin që personat mund të ishin infektues. Por nga studimet që janë kryer, është vënë re që këta persona nuk janë më infektues, zakonisht që nga janë bërë studime në ditën e 7, në ditën e 10, në ditën e 12, pra në ditën e 14 që ne kemi vendosur si një kufi maksimal, mendohet që ata nuk janë infektues. Natyrisht, për grupet të caktuara të popullatës, siç janë personat me dëmtime të imunitetit apo persona të tjerë, ritestimi do të vendoset në bazë të një uzimi që është përgatitur nga Instituti i Shëndetit Publik në bashkëpunim me klinikën e në shërbimin e sëmundjeve infektive, sepse çdo gjë do të konsultohet me ta në lidhje me ritestimin. Pra edhe kjo është një barë që i hiqet sistemit dhe që i shtohet testeve diagnostike apo depistuese të popullatës për ta mbrojtur atë. Këto janë disa elemente tepër të rëndësishëm, cilat unë i sova në vëmendjen tuaj. Duke parë që procesi është dinamik dhe vlerësimi është i përditshëm, si shikohet nga grada e parë, masat e leta, sot kalojmë në masat e mesme, për arsye të monitorimit të përditshëm dhe ndryshimit të shifrave në të gjithë vendin. Këtë monitorim e bën dhe Qendra Kombëtare e Gjendjes Mjekësore për sa i përket ecurisë epidemisë në vendin tonë dhe pandemisë botërore. Numrat dhe shifrat tregojnë si gjithmonë ka pas një rritje në muajin e fundit. Nga 1300-1400 që ne kishim shkuar, jemi sot rreth 3000 thirrje. Një përmbledhje të muajit tetor nga 1 tetori deri në datën e sotme janë rreth 80000 thirrje të kryera drejt 1/47-s, nga të cilat janë 13.538 vizita në shtëpi ose 21.769 thirrje drejt për korona drejt 1/47-s, nga të cilat janë bërë 3.041 vizita dhe 1.419 janë dërguar në spitale, ndërsa 1.622 janë trajtuar në banesë, nga të cilat janë 46.7% në spital dhe 53.3% në vendngjarje në banesë. Kuptohet që ndryshimi i gradës së përgjigjes është e lidhur me gradën e masave. Pra, në masat e mesme që kemi marrë sot, edhe ne i përgjigjim në një mënyrë tjetër gjendjes së epidemisë në Shqipëri. Kohët e fundit është vënë re edhe në media, edhe opinionin publik, që radha gjoja e ambulancave para spitaleve. Është normal sepse thamë që nga grada e parë kalon tek e dyta dhe te QSUT-ja nuk kemi një spital vetëm, por kemi dy Covid tani. Dhe normalisht numri i ambulancave është dy fishi. Kështu që dhe procedura e
përgjigjes ose shtrimit në spital ka dhe vetë anën administrative dhe koha fizike që duhet për të sistemuar të cmuar. Por fakti nuk është se autoambulancat vinë para spitale dhe pacientët janë të abandonuar. E dim shumë mirë dhe kujtojmë shumë mirë periudhën në cilën ambulanca ishte një mjet transporti, ndërsa sot është një mini spital ku i ndaluar para një spitali vazhdon të bëjë asistencën qytetarëve ose pacientëve që janë në ato. Në ato ambulanca nuk mungon asgjë nga aparaturat, nga barnat, nga personeli dhe sidomos që kjo patologji e kemi marrë të gjithë është oksigjeni. Ka pas raste që kanë përfunduar oksigjeni autoambulancës dhe në dispozicion vjet më njëherë nga spitali infektiv ndërrimi i bombës, kështu që asistenca me oksigjen ka vazhduar dhe do të vazhdojë gjithmonë për qytetarët që do të kenë nevojë. Po ashtu në bazë të ndihmave dhe të që ju dhanë Shqipërisë dhe qeverisë shqiptare, një pjesë e tyre kuptohet që i kaloi Ministrisë Shëndetësisë dhe Ministria Shëndetësisë në plan strategjinë e vet i ka përcaktuar të gjitha dhe kërkesa e urgjencës ishte edhe pajisja me autoambulanca të reja të pajisura me gjitha këto që thamë për të përgjigjur Covidit kudo që jetë nevojshme. Bines janë vënë në dispozicion edhe ekipet lëvizje që do të bëjnë trajtime në banesë përsa i përket formave më të lehta që nuk duhen dërguar në spital. Kështu që jemi në përputhje me gjithë strategjinë e filluar që nga fillimi i kësaj epidemie, deri në këtë moment situata është në kontroll dhe do të vazhdojmë monitorimin e saj për të parë më tej se si do të veprohet. Doris Salat nga Report Televizion. Një pyetje ndoshta edhe për doktoresh Silva Bina si pjesë e Institutit të Shëndetit Publik. Gjatë javëve të fundit mund të themi është vënë re një vonesë në dhënien e përgjigjes së tamponëve për qytetarët të cilët e kryejnë këtë. Vjen kjo vonesë si shkak i rritjes së testimeve, ndoshta prioritet që mund të kenë grupet e caktuara, dhe a do të ndryshojë kjo situatë me ardhjen e testeve të shpejta dhe të një laboratori të dytë që po mendohet të hapet në IHP, kur do të bëhet e mundur kjo? Faleminderit. Atëherë po, laboratore ne aktualisht funksionojnë tre laboratore, të cilët janë laboratore publik. Një është laboratori tradicional në IHP, një laborator tjetër është i lidhur me IHP-n dhe ka filluar punën që të dielën që shkoi. Pra ka një javë që po punon dhe natyrisht ka filluar punën që të dielën që shkoi laboratori pranë Institutit të Kërkimeve Veterinare, i cili bashkëpunon dhe po kryen testime. Pra aktualisht kemi tre laboratore të cilët po kryen testimet në sferën publike. Natyrisht janë në plan edhe laboratore të tjera dhe njëkohësisht është laboratori i QSUT-s i cili po kryen testime. Natyrisht ka edhe laboratore privat të cilat po kryen testime dhe me të cilët ne bashkëpunojmë dhe natyrisht ka filluar dhe procesi i kontrollit të cilësisë së tyre i cili përfundon këto dy javë dhe përfundimi i kontrollit të cilësisë i bën ato që të vazhdojnë punën e tyre. Futja e këtyre laboratoreve do ta uli kohën e dhënies së përgjigjes. Natyrisht janë bërë prioritizime sidomos për personat të cilët kanë pasur nevojë dhe kanë qenë në gjendje të rëndë, për personat në sfera kritike, për mësuesit, pra kanë qenë grupe të caktuara të risku për cilët është bërë prioritizimi dhe përgjigja është dhënë brenda 24-48 orëve. Synimi jonë është që ne të japim përgjigjen brenda 72 orëve të marrjes së mostrës, duke llogaritur të kohën e ardhjes në laborator. Futja e testit antigenik të shpejt, pra kur themi testi i shpejt, unë kam nënkuptoj testin antigenik, pra i cili synon të kap antigenin, pra me testin e molekular ne kapim acidin nukleik, kurse këtu kapim antigenin, që është një pjesë proteinike e virusit, pra është një test që identifikon virusin, natyrisht që kjo do të sjellë një ulje të kohës, sepse si që thash, maksimumi i kryerjes së këti testi është brenda 40 minuta dhe ky nuk kërkon laboratore me infrastrukturë të lartë, por i ka të gjitha në një paketë dhe mund të kryet pranë mjekut familjes, pranë spitaleve rajonale, pra kjo do të
do të rrisi kapacitetet e testimit dhe natyrisht dhënien e përgjigjes. Por si që thash, edhe kjo ka kufizimet e veta dhe do të kombinohet me testin e diagnozës molekular. Atëherë kur tjetë nevoja si pas uzimit përkatës, në mënyrë që t'jemi sa më saktë dhe qytetarët marrin ndihmën e përcaktuar. Zonja Rekacoli, Nartila Dosi nga Ora News. Doja të bëja një pyetje në lidhje me spitalin infektiv. Çfarë po ndodh aty, edhe pse doktor Braza i cilësoi situatën normale? Në fakt, kolegët kanë raportuar sidomos ditët e fundit për një fluks mbi ndarkesë, për mos të thënë fjalën kolaps, ka pacientë të cilët qëndrojnë për orë të tëra në autoambulanca duke marrë shërbimin pikërisht aty dhe duke pritur që të lirohet një shtrat nga spitali infektiv. Kemi mbi ngarkesë në këtë spital dhe a ka plan Komiteti Teknik Ministerisë Shëndetësisë për të hapur dyert e spitalit COVID-4, por edhe të spitaleve rajonale në mënyrë që të lehtësohet disi situata në spitalin infektiv. Faleminderit. Derit, mendoj që doktor Skënderi e sqaroi problemin. Është normale që në momentin kur shtohen rastet, ashtu sikur si janë shtuar, do të shoqërohet edhe kjo me një shtim të rasteve të cilët kanë nevojë për kujdesje spitalore. Një gjë që është tërësisht e parashikuar në vazhdimësi të asaj që janë shtuar kapacitetet e spitaleve dhe siç dihet në spitalin COVID-1 që është infektiv është edhe COVID-3 dhe nuk ka absolutisht as edhe një lloj mungese të vëmendjes. Ndëtja, siç e shpjegoi edhe doktor Skënderi, ndëtja nuk është për shkak të mungesës së kapaciteteve, ndëtja është personat shifen sepse mundet që të jenë ato i sjell urgjenca, mund të jenë bëhet një lloj vlerësimi i situatës që është dhe ata janë gjithmonë të vëzhguar nga mjek, janë gjithmonë të vëzhguar nga personel dhe janë gjithmonë të monitoruar për situatën e tyre shëndetësore. Pra, nuk është ajo ideja që është në një ambulancë e cila është siç ka qenë më përpara që ka qenë një ambulancë që ishte vetëm transportuese dhe s'kishte asnjë gjë, është një ambulancë i cili është në monitor, është një ambulancë i cili është me oksigjen dhe të gjithë ata që kanë pas indikacion për të ushtruar, të gjithë ata janë sistemuar dhe u siguroj që nuk ka pasur nuk ka pasur në asnjë moment mbushje të vendeve dhe ndëtitje për shkak të mungesës së vendeve. Ndëtitja ka qenë për vlerësim të situatave dhe është normale kur ka fluks të ushtruar është diçka që ndodh kudo në çdo vend botës. Pjetë spitalit COVID-4 apo të spitalit rajonal apo nuk shihet si e nevojshme kjo? Për momentin nuk shihet e nevojshme, për momentin e jemi në zbatim të skenareve të thëna disa herë, të bëra publike disa herë, që pa tjetër nëse do të mbushet edhe ne vepruam, mbush njëshi, kalun ke dyshi, mbush edhe njëshi me dyshin, kalun ke treshi, në momentin që të mbushet treshi, do të kalon ke katra, dhe pastaj edhe në spitalet rajonale, nëse dinamika e lëvizje së pacientëve në këto struktura do të jetë e tillë. Po, keni parasysh një gjë që gjendja e vendit në spital është dinamike, njerëzit dhe hynë dhe dalin dhe shërohen, pra unë ju siguroj që as ka pasur këto ditë që është diskutuar kaq keq në media dhe ka qenë një informacion që me shumë keqardhje e kam parë të transformuar si realitet, as nuk ka pasur mungesë vendesh dhe as nuk ka në këtë moment që ne po flasim. Një pyetje në fakt për zonjën Bino se i takon testimeve. Aktualisht zonja Bino doktoresha folet për prioritete. Në fakt një qytetar i cili testohet dhe bën analizën e tamponit tek privati ku paguan një vlerë nga 100 deri në 120 euro merr përgjigjen brenda 24 orëve. Ndërsa qytetarët të cilët i referohen mjekut të familjes ose 127-s, më tepër mjekut të familjes duhet të presin 5 ditë për kryerjen e tamponit dhe 10 ditë të tjera për marrjen e një përgjigje. Shumë prej tyre ka dalë pozitiv dhe i bie 2 javë humbje tek shëndeti tyre dhe do të kemi edhe një mbyllje totale në muajin dhjetor. Çdo person i cili dyshohet për koronavirus duhet të izolohet që në fillim, pavarësisht testimit apo jo të tij. Ky është një element tepër i rëndësishëm. Për sa i përket laboratorit privat që e merr brenda 24 orëve, kjo varet nga fluksi i testimeve dhe natyrisht fluksi i testimeve në laboratorin publik është tepër më i madh se sa në laboratorit private
Dhe siç e thash edhe më përpara, kjo është lidhur me prioritizimin dhe me kapacitetet laboratorike të cilat janë rritur aktualisht. Pra, ajo çka un thash është që neve synojmë që të kemi përgjigje brenda 24-72 orëve. Dhe ky duhet të jetë standardi jon që sot e tutje. Futja e tre laboratoreve në sistemin publik është një arritje e cila sjell jo vetëm rritjen e numrit testimeve, duke arritur që minimumi të jetë 1%, të testohet 1% e popullatës në muaj, dhe natyrisht këtë shifër në këto dy javë, ne jo vetëm që e kemi kapur, po edhe e kemi tej kaluar, dhe natyrisht është tepër e rëndësishme marrja në kohë e përgjigjeve. Përsa i përket atë që folët juve, unë nuk mund bëj parashikime. E rëndësishme është që këto masa të matet impakti i këtyre masave, dhe duhet të kujtojmë që përgjegjshmëria në lidhje me parandalimin e COVID-19-s është jo vetëm shtetërore, por edhe individuale. Natyrisht në bashkëpunim gjithnjë me qytetarët. Faleminderit. Maxi Rama, ABC. Tashmë për disa javësh përdorimi maskës është bërë i detyrueshëm edhe në ambientet hapura. Në bazë të shifrave tuaja, keni parë që kanë dalur, po them, një lloj përhapje në masë të infeksionit? Dhe pyetja dytë është për shkollat, duke qenë se prej datës 19 ashtu siç e tha dhe ju më sipër futen pra masat e reja në hyjnë në fuqi, a do ketë një lloj, do rishikohet çështja e shkollave, pasi dihet që në shumë shkolla të vendit ka patur edhe mësues të infektuar, apo ka një plan për shkollat nëse do ketë një lloj kufizimi apo vetëm zhvillim të mësimit online? Faleminderit. Padyshim që maska ka dhënë rezultat, sepse me siguri në qoftë se nuk do ishte përdorur maska, shifrat do të ishin me siguri më të larta, sepse ne kemi monitoruar dinamikën e zhvillimit të infeksionit, sa shpejt rritej infeksioni ku nuk ishin maskat dhe si u vendos me vendosjen e maskave, dhe sidomos gjatë hetimit epidemiologjik që i bëhet rasteve është parë që në ato vende ata që kanë rezultuar pozitiv, në shumicën e rasteve nuk e kanë përdorur maskën aty ashtu në mënyrë, jo vetëm që nuk e kanë përdorur dhe në mënyrë korrekte. Përderisa ne kaluam në masa me intensitet mesatar, natyrisht nuk mund të jetë kjo vetëm ashtu sikurse nuk është në të gjitha vendet e botës. Përsa në lidhjen përsa e përket shkollave, unë shpjegova që edhe profesori Silva shpjegoi shumë mirë që çdo masë që merret në bazë të shifrave dhe të arsyes që pse janë këto shifra. Dhe fatmirësisht ne na rezulton tashmë që shkollat janë hapur, po bën gati 2 muaj që janë hapur shkollat dhe ne nuk po na rezulton që në shkolla të ketë fëmijët të kenë një shpërndarje më të madhe të infeksionit se sa ka pasur përpara, dhe nuk i kemi të shëndruara shkollat sipas Institutit të Shëndetit Publik, nuk janë si vatra të infeksionit. Nëse kjo ne po vazhdojmë të monitorojmë me shumë kujdes, dhe natyrisht që masat janë gjithmonë në lidhje me dinamikën e zhvillimit të situatës epidemiologjike. Kjo është ajo që ne bëjmë gjithmonë, që ne shohim fenomenin, shohim kush janë faktorët që na kanë çuar të fenomen dhe çfarë mund të bëjmë për ta ndaluar të fenomen, dhe i shohim me shumë përgjegjësi ato masa që ne kemi marrë, ato faktor të cilët mund të ndikojnë dhe çfarë mund të bëhet për to. Sot për sot shkollat nuk kanë influencuar në një rëndim të madh të situatës. Një gjë për mediat, nga sot një herë në javë do të ketë një konferencë për shtyp me mediat. Atëherë, nëse nuk ka pyetje të tjera, faleminderit për prezencën tuaj këtu.